Përëzër besimtar, pytbej e sotme me lejnë Allahut, është rreth një realiteti të cilin Allahu i rastuar e ka bërë për të pandryshushëm. E ka bërë ligjë në këtë jetë, dhe ky realitet është se kush punon mirë, do të gjejë mirë, dhe kush punon keq, do të korë atë që ka mbjellë. Dhe kjo është një përkujtim për çdo besimtar, që sado që njerëzit të shkojnë në humbje, sado që njerëzit të zhytën në gjunahe, besimtari duhet të di ligjin e Allahut të arsuar dhe rregullin e tij të pandryshueshëm në lidhje me këtë çështje. Allahu i arsuar e ka bërë shkak të jetës së mirë, të mirëqenies, të begatis në këtë botë dhe në botën tjetër, e ka bërë punën e mirë, adhurimi, bindjen dhe i Zotit, që njeriu të jetë vepër mirë. Këte ka bërë Allah i lartësuar si shkak që njeriu të ketë një jetë mirë. Nuk do të thotë një jetë e mirë pas prova, por një jetë në të cilën njeriu kënaqet dhe i dorëzohet caktimit të Allahut dhe thotë elhamdulillah. Dhe kështu Allah i lartësuar i jep rehatin në zemrën e tij dhe e bën të jetojë në mirëqenje. Allah i lartësuar thot men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Thot kush punon punë të mira prej burrave dhe grave, kushdo që punon punë të mira prej burrave dhe grave, duke qenë besimtar, duke qenë besimtar të kysh kushti i pranimit punëve të mira, të tillin do ta bëjnë të jetojë një jetë të mirë, hayatan tayyibe, një jetë të begat, të mirë. Dhe kush është shkaku i kësaj jetë të mirë, është puna e mirë, qofta e burra apo grua. Nëse punon punë të mira, Allahu i lartësuar do t'i japë atij një jetë të mirë. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Dhe ne do t'i shpërblejmë ata si pas punës më të mirë që ata kanë punuar. Vëllezër besimtarë, shpërblimi dhe dënimi nisin nga çasti i bërjes së punës, qoftë ajo e mirë apo e keqe, në dynjë dhe në botën tjetër. Prandaj Allahu i lartësuar në këtë jetë shumë shpresë dhënës për besimtarët, të cilët punojnë punë të mirë, dhe ndoshta u nevojitet durim dhe sakrificë për të qenë të përqendruar dhe të vazhdueshëm në tokë. O thot kush punon punë të mirë prej burrave dhe grave, duke qenë besimtar, të tillëve ne thot do t'u japim një jetë të mirë, dhe do t'i shpërblejmë ata në këtë botë dhe në botën tjetër, sipas punës më të mirë që ata kanë kryer. Edhe nëse ke kryer një punë të vogël, Allah shpërblimin ta jep sipas punës më të mirë që ti ke bërë. Por nëse përqendrohesh dhe vazhdon në punën e mirë, dhe e punë të kësaj, ajo që ndjell shërë dhe ja afron legjësinë robit në gjunah. Gjunahu është i tëri tërësëllëk, i tëri shërë për të bodë e bodë tjetë. Dhe Allah i lartësuar në argumentet të shumë të në libër në ti të regonë se të gjitha dënime që vijen vijen për shkak të gjunaheve, dhe ato që Allah i lartësuar falja më shumë se sa ato për të cilët e i dënonë. Ato për cilët Allah falja më shumë se ato për cilët dënonë. Allah i lartësuar thotë në libër në ti, ma asabë e kuni musibet, in fedi ma kesebet e i dikum, po i afu anë këthim. Thot nuk ka fatkesi që bije, nuk ka diçka të papërqyshme që bije, bije. Dhe se për shkak të asaj që kanë punuar duar tuaj, pra që farë vetë ju keni punuar, dhe a i farë shumë. Ka shumë të tjera që a i farë. Pra nuk vjen dënimi veç se për frikësim dhe për kujtim dhe për të shijuar një pjesë të asaj që ka punuar robi, por ato e lartësuar falë më shumë. E nëse do ta merrte në llogari për të vogël dhe të madhe, nuk dihet se si do të ishte llogaria jonë. Lutem Allahun e lartësuar të na mëshirojë
dhe të na falë dhe të na toleroj me bujarin e ti. Për dhe Allah i Larsuar na përmend për popujt e kaluar, se shkaku i gjunaheve, shkaku i shkatërimit tyre ka qenë gjunahet. Me të gjitha mënyra që i ka shkatruar ata, thot se shkaku për dënimin e tyre, ka qenë gjunahet që ata kanë punuar. Prandaj Allah i Larsuar na përmend ato popujt dhe thot, fekullën e kërë në bimë mbi. Çdo njeri prej atyre që kemi dënuar, ne e dënuam si pas gjunave të ti, për shkak të gjunave të ti. Për shkak të gjunaheve që bënë. Thot, pastaj duke rënditur mënyrat e dënimit që kanë ardhur popullit të bashkë. Thot, famin humen arselna alejhi hasiba. Ka pas popull që ne i kemi, u kemi nisur atyre, kemi hedhur mbi ta fortunë, me të i ka shkatruar Allah i Larsuar. Thot, po min humen e khadet dhe sajha, e ka pas për tyre që janë shkatruar me gjemim, me krisi të fort, në të tepër të gjithë, me gjemim të fort. Thot, po min humen khasef në arbi i lërë, e ka pas për tyre që ne e kemi bërë që ta përpi i tokë, toka të qahët, me tërmete, të shkatruar banesa dhe të përpi i tokë. Ka pasu me popu të në pashë. Thot, u amin hum men adhërakëna. Dhe ka pasu për i tyre, që ne i kemi pëllu në ujë. I kemi përpëllu. Thot, u ma kama Allahu, li adhima hum, u ala ki kama fësëm u adhima. Dhe Allahu nuk u bërja tyre padrejsi. Por ata u bën padrejsi veteve të tyre. Ata u bën padrejsi veteve të tyre. Pra çfarë u erdhi si dënim? U erdhi për shkak të veprave të tyre, për shkak të gjunaheve të tyre. Dhe nuk u erdhi si dënim nga Zoti pa i bërë ato shkaqe. Dhe Allah i Larsuar është bujar dhe është mëshirshëm dhe fal për shumë nga gjunahe. Dhe Allah i Larsuar na tregon se kur i dërgon këto argumente, i dërgon që njerëzit të friksohen. I dërgon që njerëzit të kthehen. Po mos vazhdojmë ashtu të dehur në gjendjen e tyre. Duke menduar se nuk dëmtojnë, nuk bëjnë dëm të madh në gjëra që bëjnë. Allahu Larsuar thotë wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ne nuk i nisim këto argumente thotë vetëm për t'i trembur njerëzit. Për t'i trembur njerëzit është një nga shkaqet e ardhjes së fatkeqësive dhe ndodhive të tyre. Ma dhe Allah i Larsuar të regon realitetin, se qëfar ndodhë në tokë dhe në detë për shkak të gjinahëve të njerëzve dhe thotë, vahë arë fesarë dhe bilbër dhe vërbahë, bima kese dhe të ejdi nasë, po ja të ma të thirë, li u dhirë ma hum vahë dhe në di amiru, po la në hum janë që unë. Thotë është shfaqur dhe është bërë realitet shkatërim në tokë dhe në detë. Pra po ndodhi shumë shkatërime si në tokë ashtu dhe në detë. Kjo thot për shkak të asaj që njerëzit kanë punuar. Dhe Allahu e bën këtë thot që ti bëj të përjetojmë një pjesë të punëve të tyre. Një pjesë të shijojmë pra një pjesë të dëmit punëve të tyre, e ndoshta ata edhe kthehen. E ndoshta njerëzit edhe kthehen. Prandaj njeriu nuk duhet të mendoj se me gjunahun që bën, do të ndodhet vetëm. Jo. Është më gjerë se kaq. Të ndodhet edhe të tjerë. Dhe nëse Allah i Larsuar nuk e udhëzon të ta përfshijë me mëshirë, përfundimi i gjunahut është keq. Allah i Larsuar më mëshiron të gjithë. A gjendën gjunahet në mesin tonë? A ekzistojnë në mesin tonë? A janë shtuar ai sa ne do të trëmbe një atyre? Realiteti të regojnë që po. Dhe dënimet e ndryshme që vijnë me përbot, të regojnë se po. Me përmbytjen, me tërmeten, me luftër, me të vrarë, e të vdekur për ditë. Të regojnë se po, gjunahet e nështuar shumë. Dhe ato nuk ndjelin veç se shërë. E të gjuam që ma në galuar se Zejnebja, nëna e besimtarëve, të regon dhe thot, hyri profetit S.A.S. i trembur në shtëpi, dhe thot mjerë për arabët
njerëzit që shërri i pret. Dhe pyet Zeynep i thotë, dhe gori Allahu dhe shkatrojmë, i thotë, edhe pse në mesin tonë ka njerëz të mirë, thotë po, dhe shkatrojmë se shtohet pislop. Nëse pislopu dhe ndëtsit dhe gjunahet shtohen, atëherë dhe shkatrojmë, të gjithë. Jo vetëm ata që bëjnë. A është shtuar sot, është shtuar shumë. Me të gjitha llojet. Ne në këtë javë kemi përjetuar një javë peregrinazhi i cili konsiderohet i dritari. Në një mal, për të adhuruar një njëri të vdekur, për të adhuruar hiçi, që disa njerëz të përfitojnë nga ana ekonomike, të vjen i kapur nga njerëzit dhe t'i humbasin. Që me besimin e tyre t'i drejtojnë drejt dënimit Allahut dhe xhenemit. Kjo ndodh në Shqipërinë tonë, që pretendojnë se gjithë bota këtë fe nuk e ka pranuar dhe ne shqiptarët kemi dalë më të zgjuarit e botës dhe e kemi pranuar dhe ne jemi baza e kësaj feje. Dhe kjo është i dritari, dhe Allah e rëfsoj i dritari, si që të kuran nuk e falë, asë në këtë bota, asë botën tjetër, nëse njerëzit nuk e ndohen. Në Allah e la, jalë të rrua i u shërë këti. Allah nuk falë që t'i bëhet shokë ati. Dhe e gjuna më i madhë, shirkë, i në shirkë e la dhulmë në adhim, është pa drejtësia, zullumi më i madhë. Dhe Allah e lërësorë për shkak të shirkë dhe i dritari, s'ka shkatruar popë në pashë. Dhe kjo eksiston me sënë tonë. A shtuar, a jenë shtuar gjuna dhe tjera, si që droga, a shtuar. Më shumë se kur në vendin tonë, më shumë se kur sot, po kultivohet droga. Edhe pse shumë njerëz përfitojnë dhe çarkullojnë lek me të, dhe mendojnë se rriten nga ana ekonomike, pra përmirësohen, por ajo nuk është vetëm shkatërrim. Ajo nuk është vetëm shkatërrim dhe populli jon kapur dia pak shërimin e saj. Ama është përhapur dhe gjendet, me shumënisë në vendin tonë. A shtuar lakurisia, a shtuar më shumë se kur, nuk ka pas për njëherë, ka shumë lakurisi, dhe ka shumë shturje në vendin tonë. A shtuar. Pra shkëmë se këto gjunahe eksistojnë. Dhe ne besimtarët duhet që nga tremi. Ne besimtarët duhet që nga tremi. Dhe të mos e pranojmë këtë realitet, mos përmë i njësh në të. Sepse kjo realitet nuk sjellë vesë e shërë. Nuk duhet që ne të pajtohemi. Duhet që ne të kundërshtojmë, si pas mundësisë. Qoftë edhe me zemër. Po e ke kundërshtuar. Nëse nuk ke mundësi me dorë dhe me fjalë, me zemër. Po nuk e për pjesë. Sepse nuk sjell këto vesë së shërë, profesor Selam o tërheq vërejtje në muhaqirime. O thot ojë muhaqirime, o drejtojët si njerëzit më të mirë të tokës. Si besimtarët të parë. O drejtojët atyre që thot nëse ndodhi këtë gjera dhe mesin tuaj të tjetë më shkatruar në kohë. Pes gjera thot nëse ndodhi edhe ndodhi edhe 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 salam të mos ndodhi mesin tuaj janë shkatruse. E para thot, nuk shfaqet pislëku, ndytësia, shturja, imoraliteti në një popull, që ta bëjnë atë haptas, që ta shfaqin atë thot. Dhe se Allahu thot do të vet atyre kolera e sëmundje të cilat nuk kanë qenë të njohura të popujt para tyre. Pra kur të bëhet pislëku haptas, shturja të jetë haptas, Allahu thot do të hedh njerëzve sëmundje shfarosëse të cilat nuk kanë qenë të njohura tek populli para tyre. Dhe ky është realitet i cili e shikojmë dhe e lexojmë në ton. Thotë e dyta, nuk e paksojmë peshën dhe mafin. Pra nuk masim dhe të peshojmë mangët. Dhe ky është realitet në vendin tonë. Thotë veç se Allahu i lartësuar kur jetë varfëri. Mendojnë njerëzit se do të përfitojnë, nga është pak se hanë këndarë. Mendojnë se do bëjmë në pasu. Allah e lërësuar u ashton mundimi, u ashton varfërin.
për shkak të asaj që bëjnë. E nëse o dishin dhe drejtë Allah i lartësuar do të jetë të bereqet në atë që u jetë. Por jo, nuk pranojnë njerëzit. Vese që të bëjnë atë që ishte mbrapsht dhe nuk marrin vese dënimi për punën e tyre. Po të thotë profetit s.a.s. nuk e paksojnë matjen dhe peshoren vese Allah u jetë atyre varfëri. Dhe u jetë jetë të vështirë. Dhe i sprovon, thotë, me shtypje e qeveritarëve të tyre. A jemi koshien se këtë gjera eksistojnë në mesin tonë? Ky është realitet. Që ne e provojmë dhe e shikojmë për ditë, pra nuk paksojmë dhe shorën dhe matjen vërë se Allahu vetë varfëri dhe u jep të vështirë dhe i përthot zullum qarë qeveritarët të tyre këndër i tyre. Kjo është puna njërëse, të mos vërë të i fajnë qeveritarët. Thot dhe nuk e ndalojnë zekatin e pasurisë, vese o ndalohë e thot shiu nga qilë. Dhe si kur të mos ishin, thot bagatit, kafshë, thot, nuk do të binte shia s'pak. Allah i lartësuar është i mëshirshëm me to që përfitojmë edhe ne. Për ndryshe, mirë për ne. Dhe kjo është ndalimi i zekatit. Dhe sa herë që lihet puna, thot, apo sa herë që jenë se thyen, besën edhe në dalë dhe të vojë ti, për që i mbasionahet, dhe se Allah dhe thot, i bën të të ashpër me njëri tjetë, i bën në luft me njëri tjetë, të vazhdo në hadith. Pra të më thëmë këto, këj hadith vëzër dhe simtar, tregonë se gjunahet janë shkak për dënim. Janë shkak për dënim, për në dhe simtari nuk duhet që të pajtohet në të realitet, por të distancohet. Edhe nëse njerëzit nuk e pranojnë, edhe nëse njerëzit i gjoktojnë. Sepse, ajo që tot me njerëzit është që të blersojnë një gjunë e mirë. U përqenë një gjunë e mirë. Dhe e lavdrojnë dhe thotë, filani është një mirë. Familje rregull. Deri në qasën që ti nuk i ke prekur në rehatin dhe gjunahën në tyre. Në qasën që fillon që ti kritikosh, apo ti përmirësosh, të bësh përmirësosh, përmirësos, aty u ke prekur rehatin. Ta mësoj. Ky është realiteti që do dhe me profetin S.A.S. Para se ta dërgohën dhe Allahu sëpër si përmjërsues dhe rëgulluës i gjendis njërëzve, të gjithë i thoshin besnik, i mirë, njëri mu i mirë, ishin të kënashën me gjykimin e ti. Ishte besniku në mesin e tyre që vendosin që dinin dhe ka i gjera të tyre më të shtrejnë. Më i pranushme në gjykim, si shka ardhur në gjykimin, për vendosin e gurit të zi në qabë e pasjerin e tuam. A i që përmë bestyre dhe qitë kunashtë. Dhe kjo ishte parë se të reguaj si profet. Ishte njeri i mirë, të gjithë njerëzit të si mirë për të. Kur të reguaj si profet, mirësin e ti duhet të shpërndatet e njerëzit, duhet të regulon dhe gjendjen e njerëzit. I tha njeri u me i keqë. I tha në bini e shta, shpifës, magjista, i smu, me ndohë. I thamë poet, i thamë mashtrus, i thamë shtuqim, ndryshin nga që ishte në fëllim. Pse? Sepse deshit përmirëson dhe gjendjen e tyre. A nuk ishte i djeshmi ishte. Por, kur i nga smoj në rahatin e tyre, kur u aprish i rahatin, u bëj keq. Dhe ti si besitar, mos u pajton me realitetin që të rëthon. Edhe nëse kjo ka kosto, edhe nëse për ty thuhem fjallë, le të thuhem, të ka baj rasori e ndërruar. Të këllaj lëfësor je i fituar dhe nuk bëhesh pjesë e dënimit nëse i përfshin njerëzit. Prandaj besimtari bëhet rregullues dhe nëse bëhesh rregullues, Allahu nuk e zbret dënimin edhe me njerëzit që telefonojnë. Allahu lëfësor thotë, ma kanë Allahu li jawmen, ma kanë Allahu li yuhlik al-qura bi dhulmin wa ahluha muslimun. Thotë Allahu nuk e dënon një popull për shkak të zullumit që bëjnë, kur ka në mesin e tyre njerëz rregullues. Nuk thot njerëz të rregullt, njerëz të mirë. Thot njerëz përmirësues. Nuk thot nëse në mesin e tyre ka besimtar që vetë xhamit ditë e xhumaj, janë njerëz mirë për në hallin e vetë, po aq. Jo, thot nëse këta besimtarët rregullojnë gjendën e njerëzve, le përpiqen përmirësojnë gjendën e njerëzve, nuk i dënon Allahu atë njerëz. Nuk i dënon Allah të njerës, pra ka shpres për ne, që jemi në mes të këti pislëku të madhë, ku jetojmë,
që nëse bëjmë i përmjërsues, Allah i lartësuar në preshtë nga dënimi. Dhe ndoshta më shiron popullin tonë dhe në bëne se dhe prodzimin e tyre. Dhe po ashtu ka shpresë se nëse ne i kërkon fali Allah i lartësuar, Allah i lartësuar nuk nga dënon. Duhet që besimtarët të ashtojnë kërkimin e faljes. Është shumë e rëndësishme të bësh istighfar. Istighfar e vëllezër ka ardhur në vjetra vende në Kur'an. Nuk ka pasur profet veç se ka mësuar popullin e tij që të bëjë istighfar. Dhe nuk i hapet njeriu dera istighfarit, mundësia për të bërë istighfar, për thënë o Zot më fal, veç se atij që Allahu e do. Mbajmë mend këtë. Allahu i lartësuar nëse jep mundësi njeriu thotë estaghfirullah, o Allah më fal, do thotë që Allahu e do, sepse Allahu nuk ja mundëson. Sebebi për falje atij që nuk e do. Është atij që jep mundësi që thotë o Zot më fal, Allahu i lartësuar do thotë që e do të njëri, ja do të mirën dhe do të auzoj shumë shpejt e do të falë me gjunahet e ti. Allah i lartësuar thotë, o ma kanë Allahu, mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allahu nuk do t'i dënoj ata përderi sa ata kërkojnë falje. Nuk do t'i dënoj përderi sa ata kërkojnë falje. Dhe sonë dhe lartësuar në bëj përmjërsuas dhe të dënduar e kërkuas të faljes të ka Allah i lartësuar, sallallahu a sallam, ala nëbina Muhammed, ala